Mesanega. Çay dai që shiste lop, i varda. Unë kam ty quna në Anglitha dhe po shes lop. Në shtam rrata në diso, dhe në orën të natës. E po vizë shumë qefë e përë, tare, tare, prit, që ka e të që? Në orën të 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 dhe ha portën e madhe me kujtesë. Shkoj të dhume qumi, u pje u një usë, dhe vjerë qesit, ka për zemë, ha me kujtesë dhume në gjumë, qik, qik, hy brenda. E më mirë, ha shumë brenda, hyre të dhume jopë, që ka, ha në dare të, ha është gruan time, që një tha, e më gruan tante, për të shprit, gruan time, tha me një burë tjetër kreva, mosë të shumë. Po që për, një i pijakë në kokë, ha për në lapin, mora qipte, e busha, e drejtova, e të shumë e vale, jo, po pse, u ofruaja, purta, këtë të rasësh, pa dale fëmime të tu. Shkam puri në shpi, gruaja në nëgushim, në anë bëndë e pjesë, lotë në të pas tërën pjata dhe mëra. Pjani ka të vjeqë. Bravo, vidja të. Dhe keqe mami, shto dhe babi, të kërgo mami, mirë mami, shto pjani më rëmë kërë 10 minuta. Pas 10 minuta shkët pjani e të zemë, ha të keqe mami, i the babi, i tha shto babi, dhe babi më tha, priti minor, po që po për të babi, babi mami tha, po fisë me kamera tha, me një thema, po me një gjuna, ua i tha jetu, po se me një gjuna, ishe bukaresh, ua i tha jetu, po e kuptove që ishe bukaresh, e kuptova mami, e kuptova se ishte paroba thare. Kjo është ka përdiur, ra kore ka fitur, e me në shteta, shoki kushti kores, i tha kruos, o i gru, o na, a kemi në shdo, jo për shesu, ka ta kore për hito, e qa e do, e shku spitata me vizitu, e qa e që, për qërë dhe toka banos, tre qërë që mja, e shku spitata, kore në kirurgi, nëse në ugrë që qenë të tërë, e pa pjetër me tha, e në përkoj tha, si e ka tha nishtë të zorra, për tua të oksigenje, i tha kore, qa me babre në burë, qa me babre në burë, i pa me fiku të, me martikografi, u shqybega, rashu të këto, i dhe qërë të përës, pa, shkone të kalume, pa që nësi të kore, i në prutha, do ka banos, të në qërë që një, e i tha kore, a s'pa ku si tha me prui ka banosë të ma tha? I thot a ja, i thot e të shurë të e ti. Kërës, tha, kërëta, ka që ku si ka t'i vita, se po t'a prea uvrë, të pje një ke plotë. Këma të regojnë me bërja, e shumë e bukë dhe po të regojnë, se e kësi të bërja. Sa kështë e hyrë celular, të të pati ka, sa kështë e hyrë celular, për e për në Shqipëri, djani e migrati përri, jeton dhe një fshatë të blomës dhe prata gati 8 vjeqë. Shkoj pjani me pëshime dhe i thot pjenës, o nëmë, o të keqë e nëmë, o hyndi nëmës, o që gati nëmës, o nëmë, thot pjani, kam përë celularë, po të dikëm në i tarifa, të i shtu butonin e shqip e flasi bashkë, i thot pjani. O të keqë e nëmë, ato që kam për nëmës, o rydri në nësa, po plithem u do të në qelunatë, do t'i them ajo plaqka. E po një, një këtë janë tre muaj, do t'i një një tari, basë një pyta muaj të aty, vetë nasë në to, në shabë në me, e në plaka qelunari e fuqë në janë. Këni parasu që janë në janë. Telefoni në vite të të këtë të shabë, në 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 në, jani të ashtë si në telefonë, prake se kështë përë në përshundirë. I dojë këtë në lave. O, pjema, ho, pjema, ho, ho, pa telefonë në përshundirë. Ua, me kërë, kërë për një, që shko përshundirë në me? I të prake seriose, prake me. O, pjema, ho, pjema, përshundirë të rrave. Ua, me kërë, me në të shkërë përë, që shko përshundirë? I dhe prake. Nere, nere, të keqe në në farmi, në farmi, u ove gratë e tjera. Moj gratë, po të prashve të një dhe një programë shumë.
Para que